Sati 4:50. Ose një që Edhe- edhe keri po. Qysh? O që ti prani komentues i parë, e ne e falenderojna shumë. Po dhe që ti mos gjithë që videon tjetër komentoj i parë. E, pse s'ku mujt me vazhdu shumë ma shumë këtë vlog, e merr një vesh tash. Video që ka pas me dalë premte, nuk ka dalë për arsye se jam konë smur me temperatur edhe ku morë infuzion. Nashta e keni po në Instagram, Facebook e në YouTube post, kështu që falenderoj për këtë ata që më kanë shënu, edhe respekte për këtë. Okej, shpresoj që ju pëlqej vlogi, like, subscribe, adetet e YouTube-it, edhe share vlogi. Oh, për njerëz, rraf një ditë para Bajramit, falje për frimën, e di që njës? Hop, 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 hop. Flat, flat, rraf një ditë para Bajramit, kena dalë me mbledh bari për dashin. E të dash? Të shihni skenat në vazhdim. Gjithë degave. Teknike thjesht. Është në nylon. Mullat e kuqe! Mulla kuqe! Pas haje mullën e kuqe sa frut. Një është bubre. Qysh? Shahët! A që hata? Ha, ha, e mene! Balluqa! E pse që hahet? Shahët! Po pse? Qa i buk, qa është i buk? A së është buka? Ha, ha. Unë ku menu që është frut. Ai ta- Pa i ha molla ti. I haj unë e molla. I ha molla ta. Këtë. Qysh? Aaaa! Me bo like videon! Okej! O, që shtu? O, që njerë? Bo një dhe njerë? Be dhe një herë. Bo një dhe një herë. Dhe një herë, be? Ja, i pika more. Sali! Kjene Sali? Edhe, e ka po bacon. Shko peki? Këtë e ka bacon, Beluq? Ha? Ha? Ajde, peki bacon. Ata me pik. Ha? Shka? Ata me pik. Shka ka po? Ata me pik. Shka ka po bacon? Sahati 4:50. Kem shu, e kum falë sabaj, ose në të një uzën të kënu. Kem tash dele. Ajde. Apet po ju thot me bo like. Apet po ju thot me bo like. E njëtët, futja like. Teshat e mija të Bajramit duken kështu. Edhe më thonë let tash, kena me dal me bo Bajram. Me familjare, akrabaj me qasje që janë këto adetet e Bajramit, se dej tash kem me angazhimet e kurbanit. Kush ka të kurban, Allah e pranoft. Hajde na shkojmë. E ke misionin na? Oh, Shoj. Para Bajramin. haj pa të të. Ehe, para Bajramin. Se, tani, karamel. A i bo fëmijë, na? A, e ka në mirë. E gju Bajramin, Hamza. A dhe këtive këtu, thuj. E gju fëmi Bajramin. A që bo video? A një një subscribe këtë. Mashallah. A, s'guxoj me shti dorën mrena. Se ma përzit edhe dorën, e pjek. Ai ku të bëhet, ju kallzoj. Okej, pra njerëz, dolëm, banëm Bajram. Ose një që Edhe- edhe keri po. Qysh? Është më shpejt nëse. Se? Lina, babin më. Me la babë në orë ka. Po ku bojna vend na, be, o ti? Na për se fish, na për se fish shpije. Okej, tash do të me shku ka shtëpia. Edhe mos me vazhdu normal traditën e Bajramit. Nëse është të pëlqej vlogi, Ja, vesh ti kuqi. nëse është të pëlqej vlogi dhe qëtu, like and subscribe, edhe let's going on. 9 e gjysë sahati. Okej, është dita tjetër, dita dytë e kurban bajramit. Yes, kom inqizuar që shumë se Mas e kom thënë kurbanin, që edhe ma kur kena da me bu bajramin, kom marrë shtëpi edhe ja kom rasë gjumë. Një nisa, për arsye se kom marrë në dyja, në 2 e gjysë me flejt, e jam që në 4 e gjysë, e kom falë sabajnë, ta na bajramin e thënë kurbanit e këto. Edhe jena lo. Tani kom rënë 10 sati me flejt në aksham, edhe në pejt jam që. Kështu që më sa më le, sa kom ra bukën, e pita kafën, tash më haj ka një baklav. Edhe shkon. Hajde, let's go! Ah, baklav, hello, qëk. Hajde, ta doj. Bismillah. Më sa bëf mirë, edhe ju ju bëf mirë. Bismillah një tonë baklav. Kam të bo një pyetje, okej. E kena Waze këtu, kam ja bo një pyetje edhe sinqer duhet mu përgjigj, a? Sinqeritikisht. Hajde përgjigje sinqerisht. Qysh është? Me shku në shkollë në bajram. Unë jam lishu për shkollë, kam ik. Qysh është çfarë ndjenje o me shku në shkollë? Pa një Pse? Ti pa të gjithë këto sene, shif, shif. Hm? Ti pa të gjithë këto sene, shpi më shumë shkollë. Po të Se vënë se mu, hangër një, si. vënë se mu nal me hangër sene, ti Se dush me hangër shku në një. shkollë. Apo? Çfarë ndjesi jo shumë e mira? Shumë keq. Pse? Nuk thot jam lodhër e sen, të pat me hangër me shku në shkollë. Ku i ripe me njej. Prit e përcjell, prit e përcjell. Edhe, pasi, prit e përcjell. Ta në të hizme që e kina bo, e meritojna pak. A më lëzim, a? E të bërë, me mentor, rakon. Shpejt. Njoni këtu, për vëllë me, kam lidh pare për bajram edhe më ta Hamza. A shkojna pina nargite. Tash hajde më repër, hajde, pas ke po sem në nguri, po qaros, ama jo, gjysë për gjysë me pagu. Qe? Qe për kam bu fjalë? Pse gjysë për gjysë? Qe? Pse se qaros vllaj një herë? S'kam pare. Që më s'ki pare? Që më s'ki pare? Ki? E, mëre, mëre, cicjafsh. Cicjafsh. By the way, që shi thoni ju cicjafsh ndryqe, se ka shumë metoda, shkruani në koment. Unë i tham cicjafsh. Okej. Tash është koha ushtrime edhe let's go. Vazhdojmë ushtrime. Shkojmë edhe me pak ujë. Ay, Bismillah. Wow. Qube ushtrove. Qube ushtrove. Ja nise më ushtru edhe e laveve. Qube ushtrove. Okej, Hamza këtu, mas gjithë asaj montazhe. S'kum mujt me vazhdu ma shumë për Bajram, për arsye se e pot në intro se çka ka ndodhur me Hamzën. Kështu që fatkeqësisht u smua, fatmirësisht u shnosha. Mas çdo vështirësimi vjen lehtësimi, pa dyshim. Kështu që faleminderit për gjithë suportin e juaj, faleminderit për këta ato komente që më kanë ardhur, si për urimin e Bajramit, si për shërim të shpejt. Shumë, shumë, shumë faleminderit. Allah ju shpërbleft edhe faleminderit për suportin. Shpresoj që të ketë pëlqyer video. Like, subscribe edhe me video të mira edhe me video shumë të forta jemi të shumë shpejt. Dhe zë në zilën për mos me ju njoftimi. Bye bye.